Partia Demokratike akuzon kryetarin e bashkisë të Tiranës Erjon Veliaj se ka urdhëruar administratën e bashkisë të mos bashkëpunoj me audituesit e kontrollit të lartë të shtetit, të cilët po verifikojnë shkeljet në bashki, jo vetëm kaq, por për të nxjerrë të dhëna që përgjenjështrojnë kontrollin e lartë të shtetit, Veliaj sipas antarit të këshillit bashkiak të opozitës Dorian Teliti, ka kontraktuar pa transparencë dy kompani të huaja auditi. Nga informacionet jo zyrtare dhe konfidenciale që ne kemi nga ata, këto dy marrëveshje janë lidhur edhe pikërisht për të bërë një paralelizëm gjetjeve që pritet të bëhen publike gjatë dy muajve të ardhshëm nga grupi i kontrollit të lartë të shtetit. Nga informacionet që ne kemi, grupi i kontrollit të lartë të shtetit kishte mbaruar punën këtu disa muaj më parë. Po ka qenë pikërisht ekipi ekzekutiv, drejtues, politik i Bashkisë së Tiranës i cili ka bllokuar punën e këtij grupi kontrolli. Punën e ka bllokuar sepse ata i kanë hyrë me themeli të gjitha aferave të cilat ata kanë pasur denoncime të tyre si institucioni kontrolli i shtetit, po njëkohësisht edhe opozita dhe qytetarët kanë denoncuar. Antari tjetri i Këshillit Bashkiak të Kryeqytetit Jonathan Pano deklaroi se në bashkinë e Kryeqytetit rritet numri i punonjësve të drejtorisë auditit, por raportet e auditimit nuk i vendosen në dispozicion as pas kërkesave zyrtare. Kemi kërkuar raport të detajuar të auditeve për 8 vitet e fundit, raportet të auditeve të procedurave të departamenteve, standardet të cilat po përdoren dhe gjithashtu cili është plani strategjik për vijimsinë e auditimeve në bashkinë e Tiranës. Në mbledhjen e fundit të Këshillit Bashkiak gjithashtu miratua buxheti për të marrë dy audituas shtesë në departamentin e auditit në Bashkinë e Tiranës, por ne nuk po shohim rezultat. Këtë të hënë antarët e Këshillit Bashkiak të PD, Teliti e Pano, depozituan dy kërkesa zyrtare për informacion për kompanitë huaja të auditit dhe deklaruan se do të ndjekin çdo rrugë ligjore nëse nuk bëhet transparencë.